Thjesht i ke bërë dy tre gjeste që të tjerët kanë dalë nga vetja, që jashtë këto gjëra lehtësisht i bën çdo kush. Je mënu, E nxjerrin je mënu tjetrin ma nga morë vetja, stilin. për çfarë? Je mënu Valbonën A ke na bërë për lojë fytyrë, ja ke inteligjenca kap apo jo? flakt. Ti Je po mënu ti me s'ke qitë përdor kontroll, apo fare s'ke mujt. Inteligjenca ke bërë Kingi, skema, të Kingi, gjitha duhet skemat me të janë ditë kur, zbuluar. duhet me ditë Të kur. janë zbuluar Ti gjitha shkeshe Valbonës skemat, mas të ngjyrosë edhe në fytyrë, skemat e me- sa në të mamur më stilin. edhe skemat, Edhe Rozana edhe një kap skemat. ty për fytyrë, tu mënu me qitë njëra tjetër për Skemat, kontrolli. Rozana i ato bën kom ato bo se ta une. kam thënë, Ato sepse këtë i big, bën. katërshi Dhe prandaj i ka bo ja thua Kingi. sot Edhe Rozanës. janë videot, s'munësh me hek, i Ato fshi. ja Ju thua jeni sot kopjues, Rozanës, imitus. sepse kur mi ka bërë Rozana mua që ja thoja sepse i bën, se i thoja Rozanës që ti je person agresiv edhe jashtë, i kam thënë Rozanës ti i ke regjistruar në tru, të gjitha. Dhe atë çështjen që ja përmende sot, ja, ta kam thënë aty. Dakor, prandaj po them që je hajdut loje, jo vetëm hajdut cigare, ti je hajdut loje. Se s'ke ç'bën vet Tani tani. ndalomni. Jo, të ndaloj unë ty. Unë kështu të ndaloj. Unë s'di të ndaloj, Qysh? të të vi nga afër, edhe të Qysh? të prek apo Qysh e ndalon? të të nervozoj Qysh e ndalon? dhe Po të të bëj s'mundesh. që të nxjerr ty nga S'mundesh me vetja. nxjerr, asnjëri s'mundi me nxjerr. Ty nga vetja. Vish Egli, po vish Egli. S'më intereson. Vish Egli. Po nuk më intereson të bëj Vish atë Egli. lo- Egli Nuk më më do nxjerr intereson të me bëj vete.